E të gjitha festat e kësaj jave, urime Pashkët, urime dita kushtetutës, urime ditëlindja motrës ta me lindës, i falim dirit. A ju garo a i që me kesh këto dita joa? A këni më cunaj fore të reja? A e një dziglua? E qa? A së në s'kom kesh. Së të ditë hitë s'kom kesh. Kom qenë bre me një grepë sytë mësë ja po afra mo. Mërë e qash palidhje, dikush e thoi ke virus, dikush covid, dikush kësi... Abdin i këshën lënë do farë që si emra, që fare t'ju teke, unë nuk di që ka emrin. Veqë di që jëmë konë shumë smut, qaqë shumë më ka mundu, e kom dzonë vetën të e thonë tabelin e shumëzimit pa në vetë kërkush heqë. Për një avë ditë, sa kom qenë me qëtë gripë, janë njësa të që shumë bu me emenqë, me filozofojshë, edhe në ndër, edhe në zhgëndër, që ta kësha taku Aristotelin a Platonin që ato ditë. Flajt të kësha lonë, që ka ditë me mbo temperatura. Më qojnë tjetër dimenzion. Si do që tjetë, shpresoj shumë që ju të gjithë jeni mirë me shëndet, dhe po ju propozoj që me u kujdes për vetën, se shëndetit nuk është hajgare. Unë hala nuk e kam marë vetën, po për vrej që jom ma mirë, se nuk jom qa që menqme si para njave, se më ka ra temperatura. Tash, po iftojmë dy mësafirë për sonte. Mësafirët e sonte më vinë prej kolegjit AAB. Ata studiojnë anglisht këtu në AAB, një katë ma poshtë, a dy, a tri. Iftojmë në skenë Leon Ramadani dhe Lavdim Nika. Se po të utna! Përshëndetje, mësafirëve në salë, jemi këtu në lajmët qëndrore nga AAB. Përshëndetje që kemi. O, përshëndetje! Si në vështë po kalemi? Mirë se këni ardhë në veçkesh. Jo lajmët qëndrore. Po, edhe të nga këna me kalëzut i shka. Me lajmë në njësa, ju në rami. A, qëate? Perfect, qëate. Qa ko, qa s'ko? Që, vëshpe këtyri lavdimin, pëse tu ka afru qa shumë? Po, më dënë shumë. A, dënë shumë? Kena studenjë dhe Allah dhe kalujnë atë po më bashkë. Qysh? Kena jek balë bashkë, balë bërë. Kena jek! Për ndryshë, lavdimi është prej Ulqinit. Gëzohem shumë që kemi një mësafir prej Ulqinit. Lavdim ti e Joni, edhe kjo është Joni, po kjo pak ma largë. Po, që i kanë situatën lukë ata, i sholë azutë. Kush mërë? Këta situatën luga, kisha me pas situatën luga dhe unë që ashtu me pas shpinë deti. Ka dalë. Ma lugë, mo? Më së gëtë, veç pa, kjo temeli, jo fasoda, jo që shështë ajo, para, nuk është, nuk është. Lëtë spanin, mjafton një shatër, veç me pas do tokë që aty, të deti, veç letë shohë deti. Me bu,